Zotit Berisha, për shkak të bashkëpunimit me ju, një ditë më parë, Lulzim Basha ka përjashtuar gazmëmbardhjen nga antarësia e Partisë Demokratike. Keni një koment për këtë përjashtim? Lulzim, brava, për të mos përdori term tjetër që nuk duhet ta lëshoj gojnë, nuk bën gjë tjetër, vetëm lexon mesazhet apo fletushkat e tavlën të ballës. Nuk ka asnjë asilloj vlerë, është një i keq përdorur, por që gradualisht gjërat po kthellohet çdo gjë rreth një personi që është i marrë peng në disa forma nga kjo qeveri. Zoti Berisha, ditën e djeshme Ilir Meta ka deklaruar se do e fitojë në politikë. Ti me apo pa ju, ka një krizë në marrëdhënien tuaj me Ilir Meta? Asnjë krizë, ajo është një ftesë. Ai ka treguar vendosmërinë e tij të palkunur për betejën politike. Dhe e përshëndes. Ku është? Nuk pa.